sonte Nata e Bardh, spektakël në sheshin Skënderbej. Edhe këtë vit, Nata e Bardh vjen plot surpriza. Bashkia e Tiranës ka menduar që edhe këtë vit për festën e çlirimit të vendit më 29 nëntor të organizojë një sër aktivitetesh festive ku në thelb të festimeve të jetë historia e luftës kundër nazifashistëve. Më pas, festa do të kurorëzohet me një mbrëmje në sheshin Skënderbej, me rastin e Natës së Bardh. Gjithçka është konceptuar si një festë 24 orëshe për të mbyllur me spektaklin në sheshin Skënderbej nën ritmet e muzikës. Përveç divës së muzikës shqiptare Aurela Gaçe, në skenë do të ngjiten dhe këngëtarë të tjerë të talentuar.